e përmenda pak që në hyrjen e misionit, ajo është koordinatore e projektit që filloi që në 2017 mbi depisimin e dëgjimit të të sapolindurve, kështu që jo më kaut e kemi të ftuar në studio profesoreshën e asociuar Birkena Qiriazi, e cila është mjeke otorinolaringologe dhe pedagoge e Universitetit Mjekësisë. Doktoresha, mirëseerdhe. Faleminderit. Ne nisëm me ju, kështu që normalisht biseda e parë duhet vijonte me ju në sot në Hipokrati. Po ne përmendëm shkarazi, le të themi, apo përciptazi fillimin e këtij projekti. Kështu që pse duhet, pse është e nevojshme që të depistohet ulja e dëgjimit dhe në çfarë momenti këshillohet që të kryhet ky depistim? Pra, kjo matje, ne mund ta themi kështu, kjo matje, le të themi, në një gjumë mund të themi një kontroll dëgjimi ose një shoshitje rasteve që ka nevojë shumë bukur të diagnostikohen më tutje. Dëgjimi është një problem mishpeshtimbase ndër patologjitë e lindura ke fëmijët. Okay. 1 deri 2 në 1000 lindje normale rezultojnë me ulje e dëgjimit shkallëve ndryshme. Ndërsa ke fëmijët që futen ke grupi riskut, për cilat do flasin kolegët më mbrapa, është 10 fishi i kësaj shifre. Pra, është një patologji shumë e shpesht këtë përsa lindurit. Kjo është arsye e parë pse duhet të bëhet depistimi. E dyta, ekzistojnë testet e depistimit gjimit, të cilat janë prezantuar në Shqipëri që në 2004-ën, në botë janë prezantuar edhe më përpara, shumë herët. Janë teste jo shumë të kushtueshme, pa asnjë efekt anësor që mund të kryejnë lehtësisht këtë përsa lindurit. Dhe mbas ajo që është më e rëndësishmja, ekzistojnë dhe metodat e intervenimit dhe rehabilitimit. Ndërhyrjes pra. Të ndërhyrjes. Momentin që ka probleme. Sepse që të depistohet një patologji duhet plotësoj këto 3 kushte dhe ulja e gjimit i plotëson absolutisht që 3-ja. Kështu që pse jo më mirë të parandalojmë sesa të kurojmë. Dakor, po si ju e përmendën, si realizohet ky testim? Ju thatë është i thjeshtë, mos gabohem. Dhe kush janë kushtet për ta zhvilluar një testim të tillë? Testimi mund të kryhet me 2 metoda dhe shumë shpesh është një bashkim ose koordinimi të 2 metodave ose 2 aparateve të ndryshme. Për të mos hyrë në detaje teknike që nuk i interesojnë publikut, është rëndësishme të ketë parasysh që në ky testim kryhet nga njerëz të cilët jo detyrimisht duhet të jenë mjek. Përgjithsisht janë mamit të cilat punojnë rregullisht me neonatët, me përsa lindurit, por sigurisht që ka nevojë për një trajnim ekstra. Dhe në momentin që testi kryhet, i qoftë me njërën metodë, qoftë me metodën tjetër, përgjigjja që del automatikisht në ekran është kalon ose nuk kalon. Kështu që nuk ka nevojë për një ekspertizë ose për ndonjë specializim të jashtëzakonshëm për të kryer depistimin e dëgjimit ke fëmijët. Ajo që është më e rëndësishme është të jenë kushtet e ambientit në të cilat kryhet. Depistimi rekomandohet të bëhet më mirë ditën e 2 të 3-të kejsa për linduri, që jo gjithmonë është e mundur, po të kemi parasysh për shembull që lindjet normale shpesh qëndrojnë në maternitete më pak se 24 orë. Po. Kështu që jemi detyruar ta kryejmë mirë, po, e kuptoj. Brenda 24 orëshit. Po, më e preferueshme është dita e 2-të e 3-të. Dhe kushti më absolut akoma është që të ketë një qetësi shumë të madhe në dhomë, mundësisht fëmia të jetë në gjumë, sepse potencialet që ne matim, sinjalet që ne matim, janë shumë të vogla dhe prania e zhurmave në ambient ndikon në një regjistrim gabim jo ose në mos regjistrim të sinjaleve. Po mirë, dakor, është i dëmshëm si testim ndaj vetë të porsalindurit? Absolutisht jo, sepse ne dërgojmë një sinjal akustik, pra një zhurmë, nëse doni ta përkthejmë kështu. Regjistron përgjigjen e veshit, gjë që normalisht veshja i kryen në kushte normale. Dakor. Besoj, duket si pyetje retorike, po gjithsesi se i themi nuk është keq, se kush janë përfitimet e diagnostikimit të hershëm apo zbulimit të hershëm të problemeve të dëgjimit, të uljes së dëgjimit. Që njeriu të mund të flasë, duhet të dëgjojë. Dhe e thënë thjeshtazi, truri i njeriu mund të mendohet si një plastelin në vitet e para të jetës. Shumë plastike se ç'është në moshat e mëvonshme, megjithëse plasticiteti i trurit vazhdon. Duke u reduktuar, por ne të rjetën mund të mësojmë. Kjo është një gjë që dihet. Por brenda 3 vjeçarit parë është periudha që një fëmijë normal arrin të zhvillojë gjuhën e folur. Pra informacioni akustik që ne marrim nëpërmjet veshëve krijon shenjat e veta, imprintet e veta në korren e trurit. Memorien. Dhe në këtë mënyrë, në memorie, ne arrim të identifikojmë fonemat, pra gjuhën e folur, t'i lidhim, të formojmë fjalët, fjalitë e tjera. Në qoftë se nuk arrihet të diagnostikohet një ulje dëgjimi brenda kësaj periudhe, sa më vonë që të diagnostikohet, aq më e vështirë është që personi të zhvillojë gjuhën e folur, pra mund të arritë të dëgjojë. Dëgjimi në vetvete mund të rehabilitohet, por nuk rehabilitohet gjuha e folur. Derisa vjen një moshë e caktuar në cilën është pothuajse pamundur. Pra pasojat mund të jenë kjo është arsyeja pse duhet depistuar kaq herët në mënyrë që të zhvillohet gjuha e folur.
ndalemi pak tek rehabilitimi, sepse ju e përmendët sa më herët, aq më shpejt mund të ndërhyhet edhe mundet që të ketë, domethënë, rekuperim, le të themi, të problemeve që ka dëgjimi. Ekzistojnë kushtet për rehabilitimin e uljes dëgjimit tek fëmijët? Gjithmonë po flasim për realitetin ton. Ndërhyrja dhe rehabilitimi janë dy procese të cilat shkojnë bashkë me njëra tjetrën. Shpeshherë perceptohet gabim dhe mendohet që nëse bëhet ndërhyrja, rehabilitimi kryhet automatikisht, që nuk është kështu, janë dy procese që janë automatikisht të lidhura me njëra tjetrën në sensin që kontrollojnë dhe japin feedback ke njëri tjetri. Intervenimi mund të bëhet në disa mënyra sepse uljet e dëgjimit nuk janë gjitha një lloj. Mund të jenë në një vesh, mund të jenë shumica janë në të dy veshët në fakt, mund të jenë të lehta që s'kanë nevojë për asnjë gjë. Janë më shumë disa këshilla praktike se si duhet të komunikoj prindi ose mësuesi me fëmijën. Ka deri uljet e dëgjimit të rënda, të cilat kanë nevojë për implantim koklear. Dhe pastaj rehabilitimi është puna që kryhet me fëmijën për të ndihmuar që të kapi sa më shpejt gjuhën e folur dhe të zhvillojë gjuhën e folur. Në Shqipëri shërbimet janë ka vite që janë, por janë të fragmentuara, sigurisht ka nevojë për ristrukturim, ka nevojë që të lidhen me njëra tjetrën në formën e një zinxhiri, aq më tepër që afrohen institucione të ndryshme dhe për një prind shpesh është i vështirë që ti lidhi këto shërbime me njëra tjetrën dhe duhet vim pak vërdall për të krijuar zinxhirin. Kjo është e rëndësishme për burokraci, le të themi. Jo, më shumë do kohën e vet, në të gjitha vendet e Evropës kjo ka ndodhur, po ato kanë filluar shumë kohë para nesh, ne jemi akoma në hapat e parë. Intervenimi mund në qoftë ulja e dëgjimit është e mesme mund të bëhet me aparatet e dëgjimit. Ndërsa në qoftë ulja e dëgjimit është e thellë, kryhet nëpërmjet implanteve koklare. Është një program që ka qenë on and off në Shqipëri, së shpejti kanë përshtypjen që do të shumë diskutime lidhur me këtë mund të bëhet. Kanë përshtypjen që do të fillojë rregullisht tashmë. Okej. Ndërsa rehabilitimi kryhet nëpërmjet fuqizimit të familjes për të punuar me fëmijën. Ktu dua të ndalem për 2 minuta sepse ka një ndryshim në mënyrën se si perceptohet. Në Shqipëri uljet e dëgjimit janë vlerësuar vonë, janë diagnostikuar vonë. Ka qenë mosha 3 vjeç, 4 vjeç, 5 vjeç mase. Sa më rënd uljet e dëgjimit, aq më shpejt e vëre prindi. Sa më lehtë, aq më vonë e vëre. Dhe në këtë rast fëmijët që kanë qenë protezuar, që është vendosur aparati i dëgjimit kryesisht, kanë punuar me logopedët në bazë individuale, një fëmijë me një logoped. Dhe kjo ka qenë praktika që kanë terapistët e të folurit në Shqipëri. Në fakt, identifikimi i ershëm uljeve të dëgjimit brenda vitit të parë të jetës e ndryshon qendrën e vëmendjes. Dhe nuk është më qendra e vëmendjes puna tek e tek me fëmijën, sesa është puna me familjen, sepse e menduar dhe me logjikën standarde, kohën më të madhe të jetës së vet fëmia e ka në familje. Me logopedin do punoj 2 orë, 3 orë në javë. Kështu që theksi tashmë është ke familja. Familja duhet fuqizohet, të trajnohet, të përgatitet që t'i japë maksimumin fëmijës vet për zhvillimin e gjuhës folur. Diskutohet. Edhe një gjë të fundit, por shumë shkurt se nuk kemi më minuta në dispozicion në këtë pjesë bashkë. Çfarë ndodh me fëmijët që nuk e kalojnë testin e depistimit? Të mos kalojnë testin e dëgjimit nuk do të thonë që nuk dëgjojnë. Mund të jetë një arsye ambientale, mund të jetë edhe një arsye që lidhet me kushtet e momentit të fëmijës. Fakti që nuk e kalon testin e dëgjimit do të thonë që duhet bëj testin e dytë, të tretë si tiet protokolli. Pra ka një proces që vazhdon. Ka një protokoll me disa stade dhe pastaj nëse okay. Të gjitha stadet e depistimit nuk i kalon, duhet kaloj ke pjesa diagnostike. Është një kampanë alarmi për prindin, por nuk është verdikti final, kështu që duhet par një çik në ekuilibër pjesa midis stresit që krijohet prindit, por dhe interesit për të vazhduar rrugtimin më tutje. Dakor. Do ta mbyllim bashkë këtë pjesë të bisedës, por nuk ju lë të largoheni, do të rikthehemi më pas bisedës së dytë që do të zhvillojmë me tre koleg tuaj, sepse i gjithë ky proces, le të themi, apo edhe projekti juaj ka dhe një aspekt ligjor që lidhet, edhe disi edhe politik. Do ta diskutojmë në pjesën e tretë. Ndërkaq do të shkputemi në këto momente për publicitet dhe më pas do të keni mundësi të ndiqni pikërisht vizitën tek mjeku, si kryhet testimi i dëgjimit i një të porsalinduri në maternitet.